Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kuzhinën time. Sot do përgatisim pogaqe fshati. Për pogaqet do nevojitet 300 ml jogurt, 100 ml ujë, 3 lugë të gjellës, vaj, 1 të kuqe të vezë, 1 lugë gjelle maja për bukë, 1 lugë kafeje kryp, 1 lugë kafeje soda bikarbona, miell aq sa të ketë nevojë brumi dhe 1 vezë për lyerjen e pogaqeve. Vazhdojmë me recetën. Në enën që do formojmë brumin, shtojmë të parën jogurtin. Hedhim edhe ujin, vajin dhe i përzijem pak. Shtojmë të kuqen e vezë, majën e bukës, krypën dhe soda bikarbona. Përsëri i përzijem të gjitha bashkë. Siç po e shihni, pra soda po fillon që të aktivizohet. Tani fillojmë që të hedhim edhe miellin. Pra siç them gjithmonë, kujdes me miellin. Dhe me anë të dorës formojmë brumin. Pra brumi është gati. Tani me miellin që ka mbetur, vazhdojmë dhe ngjeshim për 1 deri në 2 minuta. Tani brumin e kam marrë në masën e punës dhe kam shtuar shumë pak miell. Do vazhdoj ta ngjeshim mirë, sepse kjo është sekreti i pogaqeve të katunit. Ndo ngjeshje. Brumi është gati. Tani e lëm që të pushoj për 20 minuta. Brumi është gati. Tani vazhdojmë që t'i formojmë pogaqet. Vendin ku do punojmë kam shtruar shumë pak miell dhe vazhdojmë që ta ngjeshim edhe pak brumin. Tani fillojmë dhe ndajmë kuleç të vegjël. Unë do formoj pogaqe të vogla. Anë të dorës, vetëm pak i shtypim kështu. Pasi i formojmë të gjitha, i rëndisim në tepsi në të cilën kemi shtruar letër për pjekje. I lëm kështu vetëm për edhe 10 minuta. Me anë të një skalperi, bëjmë vija në mes X. Me të kuqen e vezë, fillojmë dhe i lijem për mbi pogaqet. Kështu pogaqet e përgatitura i fusim në furrë të nxehtë 180 gradë dhe i pjekim 20 deri në 25 minuta. Pogaqet sapo i kemi nxjerrë nga furra. Menjëherë sa janë të nxehta, pak i lijem për mbi me margarinë. Kështu pogaqet e ftohura, unë vendosa që t'i shërbej. Nëse i provoni dhe i pëlqeni, ju bëfshin mirë.